Kriza e të zgjatur politike duket se po jep efekt negativ në aktivitetin ekonomik në vend. Të dhënat më të fundit nga administrata tatimore flasin për një rritje të numrit të bizneseve që nuk kanë paguar detyrimet fiskale në afat. Vetëm në 5 muajt e parë të këtij viti janë rreth 5100 subjekte që janë shtuar në listën e borxhlinjve, duke e çuar në total numrin e bizneseve që nuk paguajnë taksat në rreth 26000. Dominojnë më shumë bizneset debitore nga Durrësi dhe Vlora. Ekspertët e vlerësojnë të situatë si shqetësuese. Është një tendencë rritëse shqetësuese, do të thënë që ritëm rritje. Duke analizuar të dhënat e tatimeve nga totali prej 26000 borxhlinj, 50% e tyre janë biznese pasive, çka do të thotë se rritja me 5100 subjekte aktive vetëm në 5 muajt e parë është një dhënë që autoritetet duhet ta marrin seriozisht në konsiderat. Rreth 67% e subjekteve borxhli janë shtuar vetëm për 5 muajorin, këtë në raport bazë krahasimi me vitin 2018. Pra në rrasë ka qenë 7588 eksaktësisht borxhli për vitin 2018, rreth 5100 janë arritur që me 5 muajt e parë të vitit 2019. Pra është një jo normale të marrësh me tendencën ka vitin në vit rritës së shifrave të borxhive. Deri në fund të vitit 2018, borxhi në administratën tatimore arriti në 108 miliard lekë. Peshën kryesore të kësaj shume e mban tatimi mbi vlerën e shtuar që është dhe tregues direkt i aktivitetit ekonomik. Borxhi megjithmend ndez një llamp të kuqe për situatën ekonomike, sepse 37% e thush 37-33% e gjithë këtij borxhi përbëhen nga tatimi vlerës shtuar. Dhe që nuk ka të bëjë me performancën e bizneseve, me edukimin e bizneseve, me shkallën e ndërgjegjësimit të tyre, ose me shërbimet që njëkohësisht ta pranojnë administrata tatimore këto 3-4 vite fundit i ka rritur në maksimum, sidomos me metoda elektronike, kur bie fjala që nuk paguhet tatimi vlerës shtuar, është diçka tjetër që tregon që po dridhet ekonomia. Publikimi i emrave të subjekteve debitore nga administrata tatimore është një procedurë që i vjen në ndihmë bashkëpunëtorëve të këtyre bizneseve, me qëllim që ata të njehin mbi statusin e subjekteve me të cilët bashkëpunojnë.